Kaç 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 kaç. Abi Yaşar abi, Yaşar abi. Kaç! Kaçmadı ki adam. Kaç! Çekil! Çekil! Një fabrik kimike ka shpërthyer në Stamboll të Turqisë duke lënduar disa persona. Shpërthimi erdhi nga një zjarr që ra brenda në fabrik. Dy zjarfikës u plagosën dhe disa punëtorë janë lënduar nga gazrat, por deri tani nuk ka raportime për të vdekur.